Fëmijëria ime ishte shumë dhimbshme, për shkak se në moshën 3 vjeçare më vdiq baba, ku ai ishte farmacisti I parë në Kosovë dhe e la nënën time 24 vjeçë të vej. Dhe shtëpia jonë, me qënë se ishte shtëpi e aktivistëve, ishte shtëpi e cilja ishte me prejardhje ku prej stërgjyshit që ishte haqizejka deri të gjyshi, të gjithë ishin në rjedhen e lirimit apo shlirimit të Kosovës dhe të kombit, ishte një vdekje shumë e rëndë për neve edhe ishte për gjyshin teme sidomos. Ishte shumë dhimbje e madhe. Edhe për mu ishte ajo një dhimbje tepër e madhe se isha fëmija I parë edhe baba shumë kadesht, ashtu barëm kanë thonë se kujtimin e ti nuk e kom. Edhe unë në atë moment kur e kom pa dhimbje, kur e kom di dhimbje në teme shumë të madhe, kom vendosë në atë fëmijin teme me qenë një fëmi I gëzuar. Edhe e kom kriju gjdo mënyrë jetën me arktim, do më thonë jo mbo si klaun, me ishti me qesh të gjithë për më ju largu dhimbjen. Edhe duke u rrit ashtu, unë kom fillu të shkoj në për mahal, kapak në shtëpiat ku kishin shumë dhimbje, edhe t'i baj me qesh të gjithë, edhe t'i baj të lumtur. Dhe qysh nga hapat e para, unë e kom pas qëllimin me pru lumturi aty ku ka dhimbje. Edhe ajo gjerë tani më vazhdon të më përqjell. Mirë po si fëmijë, unë jam rritur me një familje shumë tradicionale, shumë konservative, me një familje ku ka pas shumë rregull, gjyshja jeme ishte mbretnesh, ashtu bare konsideroishim të gjithë, edhe të gjithë në pej, ishte në gratë e para e cila shkoj në Tiranë në konventën e murgeshave, për me mësu, me ledzu, me shkru dhe me mu e eduku. Ishte e eduku me në atë kohë. Një ndërgratë e para ishte cila e sjeli modën në pej, sepse ajo delte me e veshun me sheshira, me gjana shumë të bukura nga Greqia, nga Turqia. Dhe ishte një gru shumë moderne, por shumë e menqëm. Me qenë se unë I përngjojshë a babis, nona e gjyshja ime u lidhë shumë me mu dhe unë flejshë a me te dhe ajo vendosit me baj njëri. Dhe me thonë, më tha, duna me të pregadit mu bo njëri. Unë nuk e kuptojshë a që ka do me thonë ajo mu bo njëri jam unë e një njeri me dykome, unë e vishë egzistoj si njëri, ja. Nuk je njeri, pa u bo njeri, pa I shërby vendit, pa I shërby kombit, edhe pa I shërby popullit. Prandaj ajo punojnë të shumë me mu, dhe mëson të në gjdo aspekt, në gjdo lami, qysh me mendu, qysh me vepru, qysh mu sjell, me njerëz. Unë si fëmi isha shumë kurioze, kisha shumë kuriozitet për çdo gjë, dhe bëjsha shumë pyetje, e bëjsha pyetje pa vend. Se në atë kohë ku ka pas shumë rregulla, kur je vajzë, zbon me bo pyetje, e sidomos pyetje pa vend. Kur bëjsha pyetje pa vend, gjyshja ime, e ma shtrëngoj ke gojen, edhe ma bëjke që kjo nuk o konë vendi me vetë qështu që si pyetje, edhe më rrake ka një herë, edhe natyrisht kuptohet, une jom konë rebel shumë I madhë. Për shembul, një herë, kemi shku me djem, lujsha shumë me djem, edhe në këtë mahalën tonë, gjithë shumica kanë qenë djem, po vajzat kanë qenë shumë ma pasive. Dhe une isha kryetarja e gjithë fëmijëve këtu, djemve dhe vajzave, sepse gjithmonë bëjsha akcion. Edhe një ditë, shku me vjedh gjaranikat jo ndo frytat, që shtu tje shilta. Shku me vjedh gjaranika dhe imbushem gjaran, ishtishim qëtu për mrenda. Edhe një shoqa jo Nazlija, gjora pësoj shumë keq, erdhë të gjyshja jame edhe I tregoj, se mbesa jote po të vjedh gjaranika, e në bashkëteme. Naturisht, gjyshja mboni
për vdekjem rrehi se ja mora ftyrën. Edhe shkova, unë e mora sakicën, dumja prej kryt, nazlijes, dumja prej kryt se na ka të rathu, edhe po shkoj me sakica, të dera sajna. Naturisht në una saj dulj, 7 vjeqa, isha 7 vjeqa s'isha. Edhe po, që gjak shqiptari, mja prej kryt dikujna, po shë prej fillimit. Edhe kur në una saj dulj edhe kopi sakicën, ma mur sakicën, edhe prap shkoj të gjyshe eme edhe i tha, gjyshes teme, qika jo të deshti mja prej kryt, qikës teme. Edhe gjyshja eme më bone gjenaze, 7 ditë suqova prej krejt kumët më bone si zebra, prej dajokit me konopa. Mirë po, nona nazlijes kur nuk e kthej sakicën. Do me thonë, për mu ishte shumë e rëndësi e drejta. Ajo nuk e kthej sakicën. Unë ja vjedha gjeraniket, ajo mi ma vjedhi sakicën. Edhe kështu që, kur nuk u zhvillua jo puna, nuk dulj në dritë puna sakicës, ha? Unë e hongra dajokin, nazlija shpionoj, edhe krejt kjo ndodhi mbetet si një kujtim. Më dhimet, nazlija sot në gjindet në spitalin mental, edhe gjithi kanë vdek, edhe unë deshta më shkumi po para dy dite, por në randë diso vdekje, dhe nuk mbriva, por në rastin tjetër ku dvinë në korik, do shkoj ta shof nazlijen se ja kom me borgj kujtimin. Borgji i kujtimin, ja kom një takim edhe me qenë se ko asken me mbrojt, me po a mundem me gjetë një lidhje shpirtnore, ma muj mi asjel kujtimin më bas për me mujt, mi ndimu, nëse është në gjendje, mi ndimu. Mirë po, unë e kur se kom haru në zlijen, edhe pse ajo ka qenë e fëmive. Një kujtim tjetër që mbetet shumë i dashur është kujtimi vareve. Ne si fëmi lujshim mbi vare, edhe këtu i kem pas varet e vogla, që tuku është parku, u qushin varet e vogla, e me qenë se unë ishe shumë, ofërt me vdekjen, une kisha punën e babës, kurse si nuk mu isha mi pranu që babën ma ka marrë vdekja, dhe unë me vdekjen isha në betej të zbulimit, se s'ka vdekje duhet me pas jetë për te vdekjes, dhe gjithë vdekurit për mu ishin ushtarë, edhe kur këtu ishin të varosun edhe ushtarë turqë të qush nga okupimi i Turqis. Dhe një ditë vendosen të bojnë park dhe të prishin vorezat. Dhe për mu ishte ajo të meri madhë, se tash për njëherë nga krejt prallat e gjyshes, gjitha ta ushtarë që ishin vorosën këtu në këto voreza, tash kishin mu prish, dhe mu prish të krejt bota e besimit që ka jetë andej, nëse i levizin eshnat, dhe une organizova me fmi, që nam i shpetu ushtarë të vdekur. Edhe, kur erdhen ato makinat mi prish varet, unë e uqova me ata krejt fmit, me najlona, i mledhshim eshnat e të vdekurve, edhe u mundoshim mi bo njeri për eshnave. Ku gjeshim dorë, i qitëshim dy dorë, ku gjeshim një kokë, qitëshim e bom trupin, i shtishim najlona, ka njo. Me bo njerëz mi rujt ushtarët edhe mos mi hongër makina. Në ndërkohë dikush erdhi te gjyshja ime kuptohet, edhe i thot, po fëmia munden mu infektu, se për i prekin ato eshna, ato mundet me pos ndonjë smundje, erdhen printe na okupun projektin edhe na muren na rehen gjithve, kush kem aty na bon lom. E unë isha shumë e vogël, shumë e likësht, me vesh të mdoja, edhe qështu, kaloj edhe ai kujtimi i fëminisë. Do më thonë, e kisha një dëshirë që është fëmi mirujt kujtimet e jetës, edhe pse jonë vdekje, mi mbaj gjallë, edhe luftojsham me qëto. Kom qenë shumë dreq i madhë, kom qenë jashtë kohës, edhe jashtë regullave, edhe si fëmi problem kam pas me mu shumë, s'kan faj, familja ka qenë njëndër familjet shumë tradicionale, mpej, shumë kanë qenë
tepër të mirë, tepër të meqëm, ka una nones gjithë fotografi të shifni këtu, babgjyshje, kryetari Gjakovës revolucionar, ja, në tonën tjetër, dhe gjithë kanë qenë shumë dhëtarë të mdhaj, kanë qenë përzim me, me shtetin dhe kanë luftu. Një fëmijë si unë, gjithmonë e ka rreziku emnin e tyre me budallakinat e mia që I bojësha si fëmijë, ja? U dushe mu sjellë si ushtari jo si fëmijë, e une u sjellësha si fëmijë, me djemë lujësha, vazhdimisht jëmë konë ma e fortë se krejt djemët, edhe ato vojzat kanë qenë shumë si vojzë, une kom qenë ma shumë si djallë, nuk u frigosha prej asgjaje. Avantura shumë kemi pasë, për shembull një shok I imi I cili e pata një intervistë para disa natë dhe një shok thiri gjatë intervistës të portat e natës dhe tha, na gjithë jemi frigu nga Shqipja, se Shqipja su frigoke nga asgja, përveç ogjës vetë, I cili kur mu shpara qitke, ka qenë shumë I madhë, edhe ka qenë shumë I të mërshëm kërë ngrit të zërin, mu krej trupi, mu dridhë ke prej dros, se kur ma fut ke një kështu, adim fluturojsha. Kështu që une vetëm me dajak, jo kom mujt mu zavit, s'kan mujt qush ndryshe me më zavit, veç me dajak më kanë zavit pak, edhe kom pas shumë ondrat më dhoja, kom dosht me shku për te qëtyne maljeve të rrugove, se këtu në pej, kur gjo nuk ndodhte, njerëzit leshin, për djem u gëzoshin, për vojza u heshtëshin. Do me thonë, vojza të martoshin, djem të martoshin, linëshin bebat, ditëshin njerëzit që krejt, edhe cirkuzi vind të njerën vjetë. Cirkuzi vind të prej dika, nuk e di prej kojtë. Edhe une shumë kisha dëshirë me lujtë në cirkuz. Une u shpërbirosha në cirkuz, edhe shkojsha mikqyr në trapeza ato femnat që shlujshin, e kisha ndër me lujt në cirkus, s'kisht të tjetër kun ku me lujt. Dhe naturisht e posh një djallë shumë të bukur aty në cirkus, edhe shkova I hina në kabinat tak, edhe aj ty e lyftyre në palaco, une I mbeta në bas, edhe aj kure kthej kryt, une e putha. Puthja parë, 15 vjeqe, me atë njerin e cirkusit. Kur dola, urdzova, a im qiti për joshta, del, se isha e vogël, po pnese, puthja parë. Më qiti prej aty, ku ishe ajo, kurin ata si kamiona, që që kanë ata, edhe urdzova, unë e më hongër qeni, ma ka fshoj komen, edhe më dul gjak shumë, Erda në shvitë të më fshivi gjyshja e general, ju shtrisë më dekur gjyshja në kompas general, kur të më ka fshida. Qëka ta gjeti komen më hongër qeni? Ku të hongër qeni? Te cirkuzit. Pse shkove te cirkuzit? Ah, që ta shtë kalzoj s'po është njeri, ti kur nuk bo është njeri, okej. Të më fshivi mu, dam. Unë e piskat, ajo, halost komro, pse po piskat? Unë e pithiri këshit, ndim, hajde ndimom një myti gjyshja. Ne, se pështoj edhe njera. Qështu, dhe andra parë, fillojt më realizuat me televizionin e parë. 7 vjeq, e blem televizionin të vetëmit ma holë që kishim televizor, dhe tonë fëmija u mledhëshin me këshyre dhe që Mickey Mouse në televizion, na tonë dashurum Mickey Mouse, kukunon që kë Mickey Mouse e mi bukur, e mi polivizem. Edhe une vendosa jetën televizion shumë e bukur, une po du me hinë televizion, se këtu nuk jetohet shumë dhimshëm dhe veç dajak, a jetohet në këtë jetë, okej. Shkuava une, provo me hinë televizion, s'ko me hinë televizion, provo andek në I Michel, kur qërë s'po bon me hinë televizion, e mora një kuti, e preva, e bona si televizion, e qita mbi kry, dola në përpej. Mirë dita lojmet e fundit, indigjoni sot, dhe... Qështu njerës thanë u të ranu kjo qika Malushak dhe erdhen të gjyshjame. Ape dajaki, prap dajaki. Ku e dojnë me kuti me në marë ftyren? Me kuti une, qështu në përpej. Dhe më thonë, qështu kom bo? Kom qenë tepër, e kom pas trunin
fotografik. Mojsha shumë në mend, nuk isha shumë nevoj me mësu, njerë jalshojsh asyt, për mend që i disha kreti, I disha kështu. Me të vërtet, ka qenë shumë interesant që I mësoj shamsimet me një të pame. Edhe natyrisht në shkollë I kisha krejt pashë, po u mërzitësha, se I shumë mërzitësha me nejnë shkollë. Mësusat ishin shumë të mërzitëshëm, edhe nëzonsit shumë të mërzitëshëm gjithashtu, se ata rishin që shtu nuk lëvishin. E mu mu duke me bo diqka interesant mjarë këtu vetë vetin. Edhe në shkollë I kisha prej klasës, këtë isha prej pëngjeres, kem pas një shoqen kimetën, o konë shumë ashtu perfekta, si fmi edhe flokt I kishë perfekt edhe fistoni perfekt. Edhe kur po, kimetja kishë shumë qef me hongër, edhe gjithë e bike me ngjesin me vetin klasë, edhe shtike dorën gjatë mësimit, edhe hajke, ama unë e kom shumë qef me hongër, pa e s'me hep kërkuras një kafshat, nuk e dojke me mu. Edhe unë e një ditë e gjoj një minë të soft, edhe japë shtili, jalo minë të soft. Jalo minin e coft edhe naturisht kimeti, ja vjedhi e une buken asaj, jalo minin e coft edhe ajo e shtinore edhe kimeti. O, zot, njere e prek, është bot, kur e sheq jo mini I bjen të pak. A di qësh më ka kap mësusi? Mësusi më ka kap kështu për... mësusi më ka kap për joke, edhe më ka, nuk, kështu kom të më lëvishin, nuk më kalon me ecë, më kap, e më qetë për dere, kështu tep për jashtë. Do me thonë, isha pak monster, po për arsy se të konditat ishin tepër të mërzishme, s'kisha tjetër rrugdalje, veç me konë mi arktu vetë vetin. A, I bëjshim qëto sandë në pej. Gjdo gjatë rritjes sime ka qenë zbulim I vështirë, se kërkush nuk më ka pregadit për kur gjo, kërkush nuk më ka dhonë përgjegje procesi naturor që është ndodhë me rritjen e një qikës. Kur kom lindune, baba im ka prit djallë të lindet, mirë po linda vajzë dhe shumë e vogëlë dhe më thanë, ki lindë sa një matës, që kaqë, edhe plus I ki pos veshtë e mdhaja. Do me thonë, baba jem e ka marë scotch tapes, di që shtojnë lepakin, edhe mi kanë gjitë veshtë, për me mi drejtu. Unë ndjepa, se dojke me mbot bukur, kur qysh s'kanë mujtë me mbot bukur. Jënë mundu shumë, po, s'kom hongër, kom kajtë, do me thonë, qysh fmi, kur kom lindë, e kom pas një averzion, kuku, që ka po mpret, një e dzarë, që ashtu. Edhe, kur jom rritë, më kanë thirë, fmit e mahalës, më kanë thirë, kry hudër, vesh, që shë jë thojnë aty në që nuk shohin, aty në bets, nuk di që shë me thonë, shqip, lakuriq. He, lakuriq, vesh lakuriqi edhe kry hudër. Do me thonë, une me qëto komplekset jo më rritë, si kry hudër, mirë po kry hudër, kam qenë shumë, ma e meqem se krejt ata kry kepat që kam posë. Shumë bukur, edhe një dit isha 10 vjeqë që ishim në rrugov, në verës shkojshim rrugov, me veru, ka 3 mujë rishim në rrugov, edhe une I lodrojsha kualta, me ata rrugovcit e vogjel, e kom pas një shok timin zeken, a I ka qenë fantazi, edhe unë e zeka kemi qenë drejshnit ma të mdhaj, do me thonë, u qoshim heret me pijama, edhe këceshim bikual, pa shol, pa kur gjo, edhe lodrojshim, gjyshi tem doj kemi lëshu shpirti, se thujke metrë dzu kolis, metrë gjall, as, unë e kolin, e lodrojsha shumirë. Apo I nëzajshim gjerpi, ta? Edhe une e mytëshem gjerbnin, edhe e frigojshim gjyshen apo halen, kush qiloj ka atje, ja u gjyshim gjerbnin, qështu? Edhe kishte reagimi. Njëherë e mjelem margaricën,
e mjele me kishte tomlin gre, gre, për himt, edhe mjele magaricën, edhe shku mja dham vicit me pi tomlin e magaricës, do që me eksperimentu që ka pëndodh. Kur gjos ndodhi naturisht, njëherë e mora, une e mora një lepur e nxona, edhe deshta me eduku leprin me hecë si qeni. Edhe ja lidha konopin leprit edhe po du me hecë, mirë po lepri lepur, ha? Po shkon po ik, nuk po do në me hecë si qeni. Edhe une leprin e deshta shumë edhe mora leprin e futa në kotes të pulave, për me rujt, për desër, me lujt me leprin. Kjo ishte në rrugovë. Edhe tash natyrisht gjyshja, gjyshja është elementi kryesor i jetës teme, e adhuroj, e mbaj gjallë edhe sot. Edhe gjyshja më thot, kujla leprin, e shtina në kotes të pulave. Qysh më në kotes të pulave, tash polizat të hajnë leprin? A, unë e kom i mytë polizat, sprejnë e këpucave, me njëherë leprin me sprej, tak, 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 të mizave sprejnë. Tja futa leprit sprej, edhe sprej, natyrisht lepri u lepi edhe diqë. Ku qëfar vujtje, vorimi lepurit ishte fenomenal, kutit këpucave e vorosem leprin, edhe ja bom vorin, edhe mo, une me lotë e qajt atë lepur, edhe vujta pse e mbyta vetë, pa ditë që sprej është i helmun. Si të qoftë mramje, qenë të katundit aty, e kanë gropu vorin, e kanë ongër leprin e dekun. Ku qëfar vdekja, ajo balafacimi me ashpërsin, e jetës dhe vdekjes, qysh në moshën e re, ishte mërë men copat e leprit vdekun nga qenë, të kishin shky copa. Ajo friga nga shpërsia jetës ishte shumë e modhe. Une isha 10 vjeqare, kur isha në përmalë të lujt me zekën edhe për njerë mrije dhe gjakun me skonve, ku të merova që ka u kjo gjaka, edhe s'po di qka është, shkoj të gjyshja, o, oh, ku ku unon, u vro, po del gjokë, ajtë se i vro, s'ko kur gjotë kalion. Kajo s'më ndollet. Edhe une po shkoj edhe po mledhi fleta, s'po di që shmi ndollë, pi përdori fletat, ati po vitë, shpia, mramje, s'po vi hiqë në shpi, në përmalë pori, pori në përmalë edhe pi qes fletat me ndollë gjokën. Edhe s'po di qka është. Edhe po vi une, edhe halat po mbarojnë, dy halat jo në ullë, po mbarojnë ambelcin, se tash jo mbo gru, ku qëfar vaj une, qëfar gru je mëre, ja tash je bo gru, zbon me lujt me zekën, pëse mërë zbon me lujt me zekën, po je bo gru tash që këtë gjaki tash ti, aha, zbon me lujt me zekën, dhe të vjeq mëre, ku qëfar me lujt, e okon një kalim pri fëmis në gru, shumë tragjik për mu, se nuk e kum ditë që ka do me thonë me qenë në grua. Nese, ta kalua, jo? Kaloj diqysh, e për balova qatë kalimin 10 vjeqar, edhe filloj shkolla, filloj me mandol, këto me mandol, ato, s'ka mu me djem me lujt, s'ka mu në gjitë në për druj, s'ka me këty në bivore, s'ka kur gjo, vetëm mundesh me disa qika që jonë të meqme me lujt, u bo kofizim total, me ato tjera budalica zbon, që ashtu thoj ke gjushjame, zbon me lujt me budalica se nuk mëson kur gjo prej budalicave, filonja budalic, filonja budalic, filon, su së mbeti kur kush, edhe une i thosha, e une, ty duhet me të bo njeri, nuk të vynë shoqet, duhet me të bo njeri, do me thonë procesi i njerit, e valla merë shpirtin fëta, merë shpirtin fët, 14 vjeqe vendosa, revolucion, duhet reagimi total, duhet me i kalzu këtu në diqka, duhet me mësu këtë familjen ta me diqka, se këta kur qysh me marrë vesh jo, e vendosa, une kom me ikë prej shpis, edhe ledzova që aty me një revis, se ledzoj shashon, e ledzova Tom Jonesi, pi indimon talentave jetima, konsiderat, jetim jo mbab, s'kom nona kërkus po figuron, se ajo është me që ashtu e ndishme, edhe une jetim me temen, edhe talentume shumë, piktura po, valzo po, poezde po, qka dush po, isha tata mata, unë vendosa po shkoj të Tom Jonesi, qysh me shku të Tom Jonesi, plani, plani par mi avjedh nones pashaportin,
Plani dytë mja vjedhë gjyshit parët, kishim parë na fëmi i pasunikut, a? Baba e bab gjyshin e thisha bab, I ruj ke parën sa ndëkat jenë elë, trektari ishte kësa dush parë. Edhe parët I paloheshin në për sanduka të kërë. Edhe unë hajde, nonës teme, oj non, e kom dhe tërë shpiz mi vizatu pashaportin romak edhe pashaportin e ri. A ki pashaport oj non, kom non, po ma jep tasho që shdoket, po non, që pashaportin. E marë pashaportin e nonës, e vizatoj këshe, edhe shoku piljana jonë mes librave, ha, e gjeta. E marë pashaportin, edhe shkojnë tavan, I qeli kutin e babgjyshit, 5.000 marka, 70 në kushtoj kë shpia. Gati mu shë shpi, banes me blje me 5.000 marka, edhe e mbushi qantën e shkollës me 5.000 marka, edhe e thirin I shok, I thom gjoma një taksi që kam e mqu, se këdu më shku jashtë shtetit, krejt u bo plani. Na kishim si shkollë me shku në film, u luke një film edhe krejt shkolla shkoj kemi po qatë film. Edhe une kështë e po shkojnë film, këta se din së këdhe në vonë, une në saba në vend që me shku në shkollë, taksi të dera, janë gjeha, edhe janë gjeha paret, I mbushat taksin me përime edhe pem, se e dita une, kem me kalu ka Bulgaria, ata fukara, kur I shojnë pem të përimet, ata së më këqyrin mu, po kom pa filma vrëbac, kom pa filma, edhe I marin përimet edhe pemt, e qita një asë të këqëtu, me kecelet zez, o konë kecelet I veshim, e shtina një asë të ku do ka shtatë zonë, shamin në kry, si fotografia nonës, se ajo o konë me shamit zez për vdekjen e babës, edhe unisëm, mrim para 12 natës në kufi, kur mrim kufi e pritem ndrimin e gardave, që është ndruar, edhe 5 minuta pa ndruata, se ata të lodhën këta tret, tjertë që në ardhë na me kërë. Edhe ata po më këqyrin mu, muslimane e shtatë zane, qik e re, s'ma ndun mendën për zotën e këqyrin pashaportin, kalun. Erdhëm të bugar, ta ke qelen ato, pem, përime, limona, qatë dush, të I fshin ato, konfiskim, kod total, s'ma ndun mendën, a? Kalum, erdhëm të Turqit, tapja së të kinë në kërë, mini që deri këtu, kur mi po në kumë, së më këqyren, a jam nona, a jam nona, kalum. Erdhëm Stambol, ku non Stambol, hotel kënd të konë, hotel kënd me 5 ujë shkova, në hotel kënd. Edhe ja futa une, senin par, I bleva një par, tesha të rypit zeza, me një kapuqë, edhe u bona une shumë kulera din, atëherën, edhe ishte hippie time, edhe une një anisa tash me këqyrë qysh me shku në për, qysh me shku dhe në Londër. Bre cilu me Amerikan, bre me ata, me këta, edhe mriva me shku me një koncert të Zeki Myren. A, në atë kohë Zeki Myren o konstor, edhe aje jadhash një trandafil të kuqë, edhe aje ma puthi dorën që kjo, o konë fort për mu historie madhe Zeki Myren, a, me ma puthi dorën. Për ndryshe, kur gjo si fmi, lollipop, mersha lollipop, hajsha sheqera, rrugës, shkojsha me hipit, u cilësha, u pështilësha, këtu kja meti të shpia, u zbulu ma në fund që I ka prej shpiz, edhe Kjo një të meri madhë familjes teme, po nuk jo mikë mu martu, ajo ishte shumë pozitive, se tona qika ti këshin vesh të buri, pa unës jo mikë të buri, jo mikë ja shtetit, kjo ishtë diqka te për e madhë. Qa me botash, u bovë ditë vdekje, nona gjushja e me qeli derë, une e du një copë të sejna gjallë, dekun me ma pru, se une nuk muj me etu pa to, du vorin mja ditë. Edhe filloj Interpoli me mlyp, krejt Evropën, u zbulu që jom Turqi, filloj Interpoli në Turqi, erdhen 3 herë në Turqi në ona me agjen, po ju pështojsha. Edhe në fund, një shok që e kom pasë une që e ka aranzhu taksin, erdhen Turqi, I thom, ma bon, a do më shku në Londër, po mëre, duhe me vjedh një dyqan, s'ka problem, ti më shku të dyqani, une, me sharmirat atë njerin e dyqanit, aj me e thy, ato, me e thy kacen, na mi marë që ato pare, se mu kishin sos mu pare të argjitune,
edhe gati ishin tu sos, usosa në fund, hajde pivjellim qëto pare, edhe e kena është një anije, e paguim me qëto pare, edhe kalojmë anije, shkojmë derin Londër. Ska problem. Une do me thonë atë plakin me e bo, me e mashtru, me seksi, diçka qashtu anin. Nese, sa u bona gati me shku, mu bo kështu mata hareja, policia, aje kish pa më tratu, Feridim kish pa tratu, se policia e kish qu Feridin, e kish ngjet, taksisti kish kalzu, në cilin hotel më kanë lënë edhe në fund, ajo u bo tratia, edhe sa u bona une gati me dalë, kështu më kena mi sulmu, që ta, tak polici, e, më tha më falë, aje apinjet që qik, ma kalzoj fotografin, Thash valoj, qika jota, pisho vetë vetin, pithom qika jota, turqishta. A i po thot, jo, jo, që kjo nuk o qika jam, që kjo jeti, jo, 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 jo. Ben, jo, ka, a, nuk jo mune. Edhe, ma nëzira fotografin e nones, ma kalzon une e këshyri, këtë nonen teme, a i zot qa, po më balafaqon me të vërtetën. Ha, kjo gruja jote, shumë e bukur kjo gruja jote. Ja, thot, kjo nona jote, ja nuk o nona jame. Ani thot, hajde pra, kone ki i bab, që qëtu e kom një farë filon fisteku, e më qonë, hajde me shku në polici se qika turke nuk rinë hotel. Natyrisht nuk rinë hotel. Po i thonë, baba më pruni me ungrë me njëz. Thot, baba, baba turk nuk i binë qika në hotel. Hajde me pa kush je. Edhe muraj mu, edhe une ty dasht mi i katina, më nëzojnë atje si minin, ma poshtë krejt, ishin ardhë me kjerë me 100 policë aty, marrin, më shtinë kërë, edhe njëherë, ju kom ikë 3 herë, edhe më shtinë, më qojnë ambasadë Jugoslavisë. Ishë Jugoslavisë në atë kohë, edhe ishte një ambasador shumë i meqëm. Thotë, vajzë, ti e 14 vjeqë, na duhet me të këthy të shvija. Zbonë, nuk këthena na shvi, kanë me mytë, nuk bonë me shku në shvi. E, që, me aeroplan dhe mbe u greqonë, unë e kom e këtëj për aeroplanit, ju më shtinin aeroplan, me këtëj për aeroplanit. U frigu ambasadori, i tha, për ndryshe këtu zguzoj me të mbojtë se ti qenë ke shumë e rëzikshme, nëse të majmë, ti na ikë prapë, nëse na ikë prapë, nuk mujmë kur me gjithë. Edhe më burgë, takë më burgë, më futën më burgë, qëlloj fundi Ramazanit, fillimi Bajramit, në qafë muren. Edhe më burgë, une me një qeliqë aty, andena ishin mashkujt, une ashtu në komë, ish një muri premë për gjysë që ashtu, e prisha poltën teme i lidham për këpuca e gjujta, kështu, u kapa për muri, dola në tonë, kur në tonë, aj polici po mbretë, ajde apet, shtinë mrenda. Edhe nuk banë, dyta ere i ka prej burgit, e prune një grudë vjetër aty, edhe une si fmi, po li pium shoj mureve, po piskati, po ko thom, hajt nëse e qmen, na, ata ma bim psijatri, më qojnë psijatri, une iki. Une pipo, krejt planet i kom si në film, krejt gaqme. E prun një gru, thash ata qojnë banjo, se kjo femen, ata than, hajt qojnë banjo, une e qova në banjo, ika. Te dera generali po hinë mrendat, ma kanë gjitë, për flok, shtu më ka grej zhëg, e më ka këthy mrena, nuk mujta me, nuk pështova. I bishin, i prun do prostitut, ka ato më prekshin e, mi ngreshin veshte, u duke mi luftu ata mramje, një dhejt, i kam papru, une e vogel, ade, une kështu, mos më prek një vërë ato keshin, të lymet në gjyme, ha, piktura nga feri. Sidomos, u dashuru një djal polic aty e hongër, edhe mbike bukse në Turqi, nëse s'ki pare, nuk kimi pagu ushqimin, s'ka me hongër, e isha i burgi tranzicionit, edhe ajt, Djali më bike me hongër e dojke buken e vetë me mu, edhe më ka shkru, 10 vjetë me rëndë më ka shkru. Ka qenë shumë i mirë, i lezej që më konë. Nese në atë farvoktis më kanë interesu shumë po. E, erdhë nona jame, me ogjen me marë, kiameti, dita kiameti ta. Kur po vjen ata po më thojnë, qërë i kejnë, dy zgjedhje, ki me dojnë para gjukacit, edhe e kemi një gru që po lypë me të adaptu. Nëse donë, mund është me shku me qatë gru, nëse jo, me nonën tonë. Dhe qitë e nonën teme, edhe ajo gruja, ajo bionde, veshne, kështu me kostime, te getëse, majnë menë me një vitë bardë, që shtu o konë shumë e bukur, asë shfarë bukurie,
me shku me qatë grun, I shku në fantazi, pikqyri qatë grun, për thotë kjo gruja po donë me të adaptu, kjo gruja nona jote, une kur qështë pi pranoj, kjo nona jeme, zështë nona jeme, nona jeme zez, me shamit zez, o veshe vogël, po kam, pse bre nona I bone këto zeza, pikqyri kuku nona, shkuat me këtë nona në teme të shpia, nuk shkuat bre, Mikqyr me këtë grunë kumë, si princesh kisha jetu, nuk jetuat zditu që është miraj. Hajtë se përshkoj me qëtë nonën teme. Etëm kanë marë nona me ojqët. More minutin që shë këmë dojlë prej derës, kur të më kanë lidhë me konofë kështë. E më qumë të një kusheri, e më shtiren me një dhomë papengjere. Edhe ma më shëllën derën e qiten tavolinën, e karikat, e kret, I qiten... Me mbyllë derën mos po iki. Nona, po mështin me flejt kamuri. Non, ngusht, hajt pasha nonën se ma mire ki qandej. Po pse qandej? Hajt e mune po flejt qandej, jo se mune po flejt qandej se më ka marrë mali. Shvarë mali, mos me mlon me leviza. Kretë familja, kështu të më këqyrë. Erdhen pej, si mrim ku fit ish Jugoslavis, kur orë ajo oficeri që e ko mashtru, të ma ka fut një. A, tha, ti do në tha dhe po begnesh, a? Ti donë me ika, të ma ka fut një, një shuplok që mu cilë, kështu krytë, 360 shkollë. Dhunën e kom pos të përdiqme. Edhe kalumna erdhëm pej. Kur erdhëm pej, unë e kujtova kanë me mytë. Kur kush nuk reagoj. E prunë hoxën me miknu një disa dua për Sipri, se thanë o hidreqin mu. Thash hajt harli koftë, o hidreqin, miknoj ka I diqkëm. Edhe kur kush nuk foli, dënimi që, shumë I dhimshem, heshtja, ishin marrë vesh krejt qyteti me m'ignoru totalisht. Edhe une u bona si hije, pas 14 vjeç, a? Merë me mend, heshtësha në për qytet, veç delshin gratë në pëngjere, tuk të folshin që ashtu. Nuk më folke kur kush asë në shpi, asë në shkollë, asë mësusat, asë në zonësit, shumë edhim shma u konë qajo. Që ta është për më kohet. 6 mujë, dënimi total, edhe një ditë erdha pri shpis, erdha në shpi pri shkollës, edhe pishajën të I qitë, për qëtë hekrat më pëngjere, për thëmë që a për qëtë qëtu hekra, sa mos me hi hajna, tash nësë kemi hajna, Tha, hojnat, nese, mbyllen mu, mdojmë prej shkollës, edhe mbyllen qatë në dhomë, një vjetë. E mbyllen e s'ka shkollë, s'ka libra, mi prejmë flokëtë. Edhe une me kritë botën të eme, veç e kumë pasë shumë botën e bukur, në kryë e kumë pasë kritë me këta, I ledzova do sene që I kumë shkru për para, Unë e folësha me ata njerës të planetave tjera, se s'kisha me konë me folë me zidna. Edhe imaginojësha që është povinë ata, edhe unë e pithëm që ka dëshira jote, se na jena në shërbimin të ujë, unë e thësha hani familjen të e me krejtë shdukti. Që do me thonë fëmi, me thonë me qenë fëmi I rebel edhe revolucionarë. Aty, ndajta një vjetë në burg shtëpijak, edhe në atë burgin shtëpijak, u zhvillu imaginata jeme, rrisha më ndritare ka vishin shoqet nga shkolla, rrisha ndritare bëjsh agjeste, qështu mishti me keshë, adin nuk u djom dërzu, kur nuk jem dërzu, dhe kur imbusha 16 vjetë, 15 vjetë që isha e mbyllëne, 16 vjetë, vendosa me bovet vrasje, edhe I piva krejt hapat e gjyshit, edhe naturisht, me qenë se isha shumë aktive, ata boheshtje në shpi, ata e ponë, diçka nuk onë regull, kjo qikë, so ka I mëshon mureve, dyrve, që ka ndodhi, e që linderën më gjojnë gjyzdekun, më gjojnë spital, më apështojnë jetën, shpetova. Ishtë një psihiatër atëherë, ishte sërbë, edhe I tha, familjes ta me kjo fmi do në liri, nëse nuk ja jep një lirin, kjo prap du të tenton vetë vrasjen, dhe duen I me lonë më këthy në shkollë, nëse se leni më këthy në shkollë, nuk garantoj që jeton.
Edhe atër këta vendosen me mëshu në shkollë, me shërptoren. Shërptoria ma baj ke qonten, keshe ma baj ke qonten. Më përcilshin, shërptore dy I kem pos, më vishin në shkollë me mprit edhe me mëshu në shkollë. A? Tash po mendoj, fëmijët e pasunikëve tash pibojnë që ato, po përpara s'kem pos nevojë mbrojtje. Si do qoftë unë në shkollë, me krejt peshe, kryva në 17 vjeqare, edhe em lanë me shku në studime, me studiu farmacin në Beograd. Beograd, shkova me studiu farmacin e urejsha farmacin, që kush bëhet, ku bëhet poeti farmacist, priza zotit, zbohet. Edhe shkova në Beograd, edhe me qatë o konë lam të mira e familjes sime. Por, a bo aty një ndrim shumë I malë në zemrën teme, se une që ka kom lypë si fmi ka qenë dashuria, mbrojtja edhe liria, që tash këto trejat I kanë krejt. Une atërë se kom pos. Edhe familja jeme se më ka kuptu që që ato pidu, se une mënyrën që shë kom lypë, e kom lypë mënyrë rebelioze, s'kom ditë që shë me lypë dashuri, edhe ata s'kan ditë që shë me madhonë. Prej ati momenti që une e lash familjen të eme, filloj kërkimi I familjes të eme. Krejt jetën fillova mi lypë familjen të eme njerëzit e ujë. Lypë e nonën, ndikon nonat e shoqeve, lypë e babën, babat e shoqeve. Kërkim e lypa në Beograd, e lypa në përbot, ende tash e kom gjetë, e kom këthy, por ata kanë shkua, janë vdekë, por të unë tash përdu mi rinjallë kujtimin. Edhe pirruj fëmijët, a di qësh I rruj këta fëmijë se po du me këthy, se ata kanë qenë me vend, ata kanë qenë njerëz dinitoz, ata kanë qenë shumë në familjen teme ka pas vetëm vdekje, 50 vjetë me radhë, vetëm vdekje, pas vdekje, pas vdekje, ata s'kam pas ko as në vend, në hapsirë, mu marë me një fëmijë që ka pas kuriozitet për te I maleve të rrugoves, mi zbulu rrugoven e. E jeta jame ka qenë një avantur shumë e madhe, pa ditje dhimbje sa e madhe është ajo dhimbje familjes tame. E para mendo, po ka përcej në pak, se par vjet e patem një syneti që të në dy djemve dve gjelqike, edhe ishte festa parë në familjen tonë që ishte gëzim në 5-60 vjeqë. 16 vjetë të fundit, do më thonë asë një gëzim, vetëm vdekje, vdekje, vdekje. Edhe ky, une me 19 korik ishte ajo dosma, festa, edhe na e kishim halën shumë smut, une ja bëjsh halës, mos ga bo me dik, para 19, se kuku për ty se na prish festen, se gjithë mundi që ka na ka prish festen. Edhe ti zgudo me dik, ajo nuk diqë, pështoj, alo gjëllë. Do me thonë, qëto jonë ato kujtimet e fëminisë. Ikja ime nga shtëpia I ka ba shumë prind me mendu sjeljet e tyne ndaj vajzave. Në bas këti gjestit tem, bas dy viteve u hap shkolla e baletit për vajza. Do me thonë, u leju në qytet që të vajzat të shkojnë në shkollë të valzimit, fillun të bohen dramat dhe u lejun vajzat marim pjesë në për drama. Naturisht mu nuk më kanë leju, mirë po vajzat tjera I lejun. Apo, për shembul, kur I veshim qarapat najlona, une për qarapa najlon, kom hongër dajak. E kur I shot tash vajzat që shveshen, adin I këqyri me një dhimbje si kur ta kisha edhe njëherë jetën lirin, qashtu qështë e kanë sot vojzat, me besh qështë ka dojnë, me hecë qështë dojnë, me ato fistona, me ato... E une me ndoj, njëherë këmë thonë me një intervistë, për lirin e ju I neve jemi sakrifiku, duhen I mos me në harru, se për ju dhen që e kemi pas, ka kushtu shumë, për qarapa në ilon, une dy ditë që më shku në shkollë, se I kom veshë, Këmë ongër dajak, s'këmë ujtë muqë u prevendit. Edhe kjo, ka ndodhë.